Na thua e qëfar ka ndodhur me këtë intervist dhe pse nuk u transmitu kur? Thëmë drejten, unë kure kam realizu në vitin 2005, po thëmë kam qenë korespondent i RTK-s prej Gjilanit. Edhe intervistën e kom realizu me qëllim që ta editoj, përka të sesh ta transmitoj RTK, por indjeri thash, Agim Zatri që atë ku pasi e pa intervistën, tha se nuk mund të alëshoj, për ndryshe është ka mangësi, që unë i cek edhe në fillim të intervistës, por nëse alëshoj intervistën, do të madhëzin televizion, kështu ka qenë deklarata ati. Për çka, unë dyshimet e mija janë se, nëse të kujtuat pas luftës, do të pas vitit 1999, çdo gjë, deri sa dhe drujtë Korzës Prishtinës, i prenej asgjasun me qëllim se çdo gjë që ka qenë aty i rezhimit duhet asgjasot. Mendoj se këtu ka qenë friga, nuk ka diçka të veçantë që ka akuzu, por unë mendoj nga friga më tepër, për atë. Po nuk kishe televizione tjera, mundësi tjera që ta transmetosh? Unë kam ofruar dy televizioneve tjera, tash, realisht, po është ndoshta pak jo e dinjitetshme të them, kam bisedu me drejtorin e KTV-s, indjeri, Lek Zherka, më ka thonë se ka bisedu me pronarin, por nuk ka qeni gatë shumë, pse nuk e di. Edhe me një televizion tjetër, do të me kërë redaktorin kam bisedu, asa ta nuk kanë qeni gatë shumë të editojnë. Si realizove ti këtë intervistë? Qëfar tha mendja dhe si e gjete, sepse aji nuk ishte folur? Në vitin 2005 kam qenë pjesë një projekti ndërkombëtar parandalimi konfliktit në rajon, një projekt i po flasë i financuar nga faktori ndërkombëtar në Budva të, në Boka Kotor të Kroacisë. Pas një debati si ne Balkanas pak në zetë që u zhvillu aty, kur dalë në hotel ku banonim, më ofrohet një person nga Tivari. Që lojë shqiptar? Ndëgjo, a im flet mu shqip, për ndryshë është interesant, më bënë bjemnin Slav, do thotë, kushtimisht, po e thëmë Milošević, apo diçka tilë, kur e ndëgjoj unë të fola i shqip, ishte koha viti 2005-2006, atë ko bisedoj për pavarësin edhe të malit zi, se pas 5-6 mujve të patësual pavarësin. Rata Sërbi Mali zi. O, Sërbi Mali zi, o, ka qena i rasti, më thotë mu, të lutëm, më thotë në pëlqej, thotë diskutimi jotë, por apo vjetë e unë në zyre. Unë thëmë drejten me ndoa se është një person i sigurimit, adi që shëbojnë këta njerëzit e sigurimit, po. Jo, nuk ishte puna mu frigu, po me ndojnë po më pytë, diqka me elementi sërbo shumë ka qenë, është dhe besoj që edhe ma të tjenë... Ta semi për audiencen se nuk e thamë akoma, është fjala për një intervist të Sinan Hasanit. Sinan Hasani ka qenë shqiptari i cili ka arritur një hierarki në ish Jugoslavis në majën e shtetit. Ka qenë president shteti dhe është shqiptari që ka arritur më së larti një hierarki të ati shteti. A i për rreth 15 vite nuk kishte folur dhe pastaj foli për vdiq, mirë po intervista nuk është transmituar që 17 vjetë. Dhe jo vetë po të them... Falë, veç të plotsoj Resulin në diçka në biografin e Sinan Hasani. Jo, nuk thash biografi. Shto, Sinan Hasani përveç tjera është ka qenë edhe njoni prej themeluzve të Partisë Komunistit Shqipnisë, edhe ka qenë njoni prej vetëmve prej themeluzve që ka pështu prej Enver Hoxhës. Po, edhe ka pas polemika e debate dhe me Enver Hoxhën. Po. To janë qështje tjera, mirë po e rëndësishme. Resel, u është interesant... Të na e thotë historinë si e gjeti. Personi që ma aranjët dhe do të kurfu futa atë në zyrem, thotë dhe gjo, thotë, mu më pëlqej, thotë diskutimi jo, thotë edhe, thotë, a je interesu me bo në intervist me Sinan Hasanin. Unë e besoj nuk ka gazetar në botë që s'ka qef me bisedu edhe me kriminelin, edhe me tradhëtarin, edhe me patriotin, edhe me hajnin, edhe me ashtrusin, me shlajmi o shlajmë, apo edhe lajmi keq o shlajmë. Edhe unë nuk i besova, thomë. Me gjitha taj me një telefon fix, nga zyra ti, fillim ishte përshëndet, thot, pre, në gjuhën sërbokrate, ndërkua këthe në gjuhën shqipe. Po flasi, edhe i thot, e kom, aj mu tash më lavdron para ti në përmes telefonit një gazetar. Qfar të bëri për shtypje nga Sinan Hasani, nga gjithë kontakti që patë ti me të? Jo vetëm në intervist, po edhe jashtë intervist. Mu bitë gjitha, kur kam shku aty, po flasaj ka jetu me një kompleks të oficerve të ish armatës Jugoslave, një 10 ndërtesa, në Budva, po flasi me ram, me laur për para, do të të ka qenë probleme edhe me hymërena, po flasë kom qenë nuk kom pas një kamerman edhe një producent me veti, por ajo gjendin që shë kom pa, unë aj ku jeton me një banes 48 metra kamerman.